занахвали. Куду тягнеш кула, не десь на банголі, де не дюмтона зморе, нам де пасколомі. Де не дюмтона зморе, нам де пасколомі. Така гіє, не гумор та повна, лезе для паліє. Куду тягнеш кула, не десь на банголі, де не юнта нас зморе, нам де пасхола. Ai se kur flaj njeri, ai nuk di. Kur flaj. Për kësua, për kësua, më gjithë. Për kësua, për kësua. Se kur flaj, ai nuk e di. Ka vësia, ai ka. Kemë është i pak tekshën të duon. A kur i jeni kësu, kësë se të gjithë jeni dhise. E dhe mozërini kjeron t'i këtë i këtë. E si këna i dhe duas. Jo, dhe bëjku kjeron a këtua, ha? Ai të punsojnë, të punsojnë fëmijë tuaj, gratë tuaja, të punsojnë, se kjo po tjetë në funksion për kjo, kjo ka i personet 20 veta. Të marrë rrëdhe, se të mos i marrë si në Sarajevo. Po kjo e pjerë që pjerë, do finë din pjerë të dola, po kjo qatë do rrugë, po ta lidhe me probonati, po kjo qatë do ujë, po kjo qatë, se në qo se kjo qatë pje fike, e vetën ata 5 veta. Thank you.
shke më bëri që të veshë shole Bërri Yeah.
seç luftën që pokor në me. Sot këtu, në këtë përurim të kësaj ndërtese kaq madhështore, me kaq shumë njerëz. Është ditë e madhe, por dhe shkurtër. E shkurtër se në një kohë shkurtër s'mund të tregosh gjithë këtë histori të gjatë. Është e papërshkrueshme. Është një ditë e veçantë. Është me vlerë. Vlera do i dalë më vonë. Këta rriti shikojmë këtu, këta do shohën ndryshimin. Efektin, vlerat, veçanërisht vetë gjergjit. Një punë, një pushtim, një stim, një vlerë. Atë që se kanë bërën, asë kryeplejësia, asë shoqatat, e ka bërë doktori. Doktori kanë bledhë sot, po thua se gjithë golamin. E mëra vesh këtë unë në Facebook që gjithë tjerë dhe i thashë, nuk e besoj pa e parë, se kanë thënë shumë gjëra njërzit, edhe zbejnë aspakt. Kjo është një gjë pabesushme, është një vlerë, është histori. Kërëve për këtë? është një si agjësi, është një situacion, është një gjë, një kurajim, një shpres, është gjithë shka. Një mrekulli, një mrekulli. Falem dhe shumë. Shumë.
qa pëmali të ulem në një majkuri. Marrës, jem ledu sot të në të rurim në eksaj vepre që ka ndërtuar doktor Gjeti, masi kjo do të jap një zhvillim fshatit, do jetë dhe një perspektiv për rrugën, për ujnë, për gjitha dhe do jetë në fund fundit, do ketë një zhvillim të madhe për gjitha dhe Golomas, që janë të larguar, do të vizitojnë, do vinë, si në shtëpinë e tyre. Doktor Gjeti takzoni, jetë e mund. Në pak të kërëtari. Se në fakt i të kërëtari bashkisë, po nëjemi dë doktora. Dojme kujdeshë, se jam golem këtu edhe gjithkaj do them shkru edhe aty, aqë më shumë para krye plakut. Unë kam asë merit që kam mërë këtu sot. Merita, respekti edhe mbështetja është për ty doktor. Që në të vënd, me sakritica, me vërgjësi, edhe pa tjetër që vërgjësi e parë është rruga, edhe nga rruga pasaj fillon gjithë tjera. Ne kemi bërë ajë sa mundemi, po nuk kam artu thonë qa kemi bërë, edhe qa problemesh kemi kaluar se bashku nga Shkedi, po qa do bëjmë në vazhdim. Pa tjetër që kam dhe kryetaren këtu, kryetaren e këshilit, Merita, ne kemi kaluar pjesë të fondit të projektit. Unë është bret një projekt të amam që të lidhë kolonjen me dhjit pjesën Golemin dhe Progonatin. Shumë shpejt projekti dohet gati, po bëjmë procedurat dhe prokurimit, edhe pasaj tjetë të gjithë së bashku si familje, edhe me supportin e gjithë Golomasve, ku do që janë, të vazhdojmë të lobojmë të qeveria dhe të barim edhe shumë shpejt kemi dhe rrugën e tje. Drejtori Usjelësit po diskutonim sot që po vini, në pjesën e Usjelësit, projekti në fakt është gati, tani duhen pak procedura, se është kjo historia, ja vlem të bëjmë Usjelësin e ri në Golem, me ajë familje sa ka, po duhet të investojmë një fshat tjetër që ka më shumë familje. Po, ja vlen drejtor Usjelësin në Golem, ja vlen për ato familje, po ja vlen për ato bukuri që ka Golemi, edhe ja vlen sidomos për këto iniciativa si punë e doktor Gjergji, me këtë butim të re, që do të presë vizitor nga gjitha anët, edhe që është reklama me mirë që i bëhet Golemit, Picarit, edhe gjithë Gjirokastrës. Unë flas shumë doktor, të prit e mbara, edhe shumë faleminderit, respekt për ty, edhe për gjithë ata që kanë kontribua në fakt, arrite të jesh dallëndyshi e parë e turizmit këtu në Golem. Shumë faleminderit, respekt për këtë fjalë. Të vinë për kërësisë të shëqasës Labris. Zalëm, kur zalëm? Këtu janë. Po zani vazhdoj e... Jemi në Labri, jemi në Labri, se ndryshen do të protokollin. Ka po ditur shikëter se ishin di Golem që e morë fjallën, po s'kemi nuk kemi që i bëjmë. Ja që lojësë. Po kemi dhe merit që kemi mbajtu në bjemrin. Doktor Gjergji, unë e kryetari kemi një të tërë që në bjemrin bajnë në kurrisë. Dhe në fakt, kur vim këtu, nuk vim se jemi të huaj. Vim të fshatit, të zonës, të Sinanalije. Nga ata që kanë ikun vitin 1680, këtë në ati fshat, dhe nuk janë argua shumë, po ati përtejnë fushbardhja. Tani, duke qenë se nuk jemi misafir, jemi të tërë vëlezre motra, jemi të tërë të një fshati, kemi dhe të ardhur të bujshëm, do më thënë plot, por kjo është një ditë e veçantë, sepse si shta kryetari bashkisë, kjo është dallëndyshje e parë në Golëm, në Golëmin e Larsive, në Golëmin e historisë, sepse atë që ka bërë doktor Gjergji nuk e kam bërë të tjerë në këtë zonë kaq madhështore sa ç'është. Prandaj, duke qenë se fjalimin ma doj një kryetari, jam detyruar që ta uroj dhe të lexoj në mirë drejt për drejt atë që grupi punës ka përgatitur këtu, kur ka ardhur për inspektim, jo për inaugurim. Dhe grupi punës para dy muajsh ka ardhur dhe mendoi, gjikoi, pa e ditur fare doktor Gjergji se çfarë do të bëjë. Dhe Shoqata Labria e Tiranës
në ndega e medreses që ka kryetar në Gjiponjen, që koqidon dhe kryetari i shoqatës Fushbarra, duke pjekur muhabetin me 10 në ndeg të Tiranës dhe gjithë kryesi Tiranës, dhe ka gjetur mirëkuptim të plot pikrisht të kryesia e madhe e labëris që bulon gjithë vëndin dhe përtej vëndin. Prandaj, pa u zgjatur shumë, më lejoni të lexoj diplomën me këtë rast. Republika e Shqipërisë, Shoqata Vetëtare Kulturore e Labëria Nderi Kombi, diplomë. Personalitet i shquar i labëris, i jepet doktor Gjergji Bishga, për kontribut të shkuar. Për komunitetin në ruajtjen e shëndetit të qindra e bive e bijave të labëris, dhe jo vetëm, duke kthyer profesion e mjekut të mision në shërbim të njerëzve për ruajtjen dhe transmetimin e vlerave më të spikatura, shpirtërore të trashëgimisë labe, duke vruar përkushtim me dashurinë njerëzore me dimension human, si një pjesëmarrës i denjë në jetën qytetare e shoqërore, duke manifestuar traditat më të mira të vlerave të spikatura të trevës labëris. Është derë dhe kënaqësi që këtu të ftoj kryetarin e labëris që akoma nuk ushtar firma, zotin Hakim Qiraku, Urdoni Qiraku, dhe i shoqëruar dhe me sekretare e përgjithshme të Tiranës, i ftoj që të dy që të vinë këtu, pikrisht t'i dorëzojnë doktor Gjergjit për këtë mrekulli dhe për vlerat e spikatura që janë manifestuar dhe shkruar pikrisht në këtë motivacion. Doktor Gjergji, urdhroni, fjala për ju, kryetari. Mua më vjen mirë që jam sot në Vëlëm dhe respektojmë një personalitet të shquar të mjekësisë shqiptare, si që është Gjergji Bishga. Naturisht, duhet të vlerësoj dhe të falenderoj degën e Tiranës, e cila gjatë gjithë periudhës vetë ka ditur të vlerësoj lebrit të cilët ndodhet në gjithë zonën tonë të labëris. Një nga ta është edhe Gjergji, kështu që për mua është nderë që i dorëzoj këtë diplomë personalitetit të shuar Gjergji Bishga. Takë zonën. Ne duam të na vijë dhe bashortja këtu, ju lutem. Edhe juve se kryetari ka edhe këtë për dorëzuar. Pjesën më të rëndësishme. Edhe gruas dhe gruaja është pjesë e kësaj. E kësaj merite. Pardon, exakt. Edhe gjithmonë mbas një burri të suksesshëm është gjithmonë një gruaj e suksesshme. Kështu që meritat e saj besoj të gjitha. Takzoni familjarisht, takzoni. Kam bërë shumë 10 shkolle, kam marrë shumë diploma. Por diplom të tillë nuk kam marrë. Dhe këtë diplom mund të bëjnë vetëm Lebrit, Shoqata Labëria. Ju jam mirënjohës në kërullësi, në shëndërin të veçanë, që në kemi bërë. Unë të adia që do mirëja këtë diplom, unë vetëm për këtë diplom do të kisha bërë. Po, unë të studjës. Po more vlerësim nga Shoqata Labëria, nuk e merë do këllë. Ishte pa mundë. Po të bëjës profesor dhe të marë shumë titur. Po vlerësim nga Labëria është shumë e pështi. Kje këtë në zvande për të tje. Në në dojshme këtë por tjena të asë. Kjo dekorat, kjo dekorat, një jepet mua, unë sigurisht e kuptoj që si kur unë të kisha punuar në mjekësi, të kisha me dy kokë, jo me një kokë, unë nuk do të mirë. Se ka të tjerë para mua, ka shumë kontributorit, janë të gjithë zonë. Po për unë e kuptoj që këtë dekorat mua ma jep kjo iniciativë. Të cilën, këtu kam rastin të përshëndes gjithë bashkëtarët e një, gjithë një, gjithë shokë. Kjo nuk është bërë për qëllime biznesi. Që unë të mirja pasurin time dhe ta investoja në Golem dhe nga Golema si demit fitoja lekun. Kjo është bërë me një dëshirë dhe madhe për fshatin. Që fshatin jonë të rivitalizohet, që këtu të ketë jetë, sepse pos pati jetë këtu çdo gjë shkatërrohet, ikët. Labëria ka ekzistuar brez pas brezi, e kanë mbajtur të parët tanë në kushte të vështira, me mushka i kanë bërë shtëpi dy kaqe, e kanë mbajtur pa, na i trashëguar, e kanë mbajtur dhe kanë ndërtuar shtëpi dhe pasi janë djegur nga lufta. Të mos e mbajmë ne në kushtet tona se ka 7 km rrugë qaku, ose s'na vjen ka një defekt drita, prandaj. Të gjithë duhet kontribuojmë, kjo është shtëpia e Golemas. Unë nuk jam pronari kësaj shtëpi.
Po unë jam i zoti kësaj shtëpie që përgjigjem për çdo gjë. Për këtë shtëpi që kjo të funksionoj. Si kjo ditë uroj të ketë shumë ditë të tjera këtu, që të mlidhemi bashkë e të festoj, të takohemi, se kemi shumë nevojë për njëri tjetër. Në këto, ju faleminderit shumë të gjithëve. Kjo delë do tjetë hapi. Bravo. Ju qanime mikroskopi pilaro Kalojmë në drekën festive,
Ne kemi shpërndarë në dy ambiente, kupton, do t'i shpërndajmë për shtetë për të qënë sa më të lirëshë, për të qënë të asaj. Por doja t'u kujtoja dhe një fakt tjetër që është koincidencë rast. Koincidencë rast. Të partë mi, para 100 vjetës, në fshatin Kaparel, kanë ndërtuar mulli, dërstil dhe mangan. Dhe që të të rishët pas 100 vjetës në ndërtojmë të parë. Zuar u pacin, rov shëgjën këtë. Kurëve lesh, ostëra lesh, këmbë. Thank you.
grupu. Në Bishkaj s'ka munguar në njëherë, të granët. Bjel këtyre se në fundë me E kupton? Po kjo do vetëm, kjo unë e bëra, vetëm të mbaj vetëm. Po arriti të mbaj vetëm, e bëra ajo ka kërën e ty, që bërë unë. Ama unë pos më shqepcej ma. E, ta dësosh, ta dësosh, ta dësosh. Do të mbajmë ne. Mi e lodhur qiku, hava shumë, të mbaj vetëm. E kjo, i kam thënë burë i të shkaqë. Ku ma gjithë? Ja, ja, ja. Po se një të shkaqë, të shkaqë. Kjo, kjo, kaqo. O, kaqo, në gjo se shkam të nërë për tyja. Në gjo, po unë ta shtu kaqo të njëha dhe kisha rësku. Po tani që të njëha në këtë halë. Pa kërë, o kam rritur dërsi në të gjurë vjetë. Êshtë djali mirë shumë. Êshtë burri fjallis, pra ndaj kashën që jetë. Ndaj kashën, nuk ka. Ka grua buaj. Ka ditur të zjerë. E shtë në në që. Po dhe ne i gjedhëm dhe nërët, nuk i përgjithë. Ja, nërët, ja, Faleminderit.
Urime, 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 Oh,
Da i lutet na të së, o dhe zogjve moj që shkojë në. Da i lutet na të së, o dhe zogjve që shkojë në. Shpien haberi në osha mi zezë moj korbësë. Ti shpien haberi në osha mi zezë korbësë. Do vish përsëri? Po. Bravo.